Lulzim Bashën e braktisë edhe një nga 4 nën kryetarët e ti. Deputeti Kreshnik Çollaku përmes një postimi në rrjetet sociale pohoi se do të respektoj vendimin e gjykatës së apelit sa i përket vulës dhe drejtimit të Partisë Demokratike. Sot ka një realitet të ri e të ndryshëm në Partinë Demokratike, kontesti gjyqësor që patëm dha një verdikt. Ne të gjithë patëm premtuar se do ta njohim e ta respektojmë. Unë jam ndër ata që dje kanë bërë këtë premtim. Sot jam një njeri që po i qëndroj fjalës së dhënë, shkruan Kreshnik Çollaku, i cili deri tani ka mbajtur postin e një prej 4 nën kryetarëve në atë që cilësohet si Partia Demokratike Zyrtare e Bashës. Më herët kolegja e tij Aldebano, që gjithashtu kishte mbështetur linjën e Bashës, deklaroi se do të vijonte të ishte deputeti e Partisë Demokratike duke nënkuptuar se do të respektonte vendimin e gjykatës që i njohur rithemelimit, vulën dhe drejtimin e PD-së.